Mendoni se e fiton Big Brother VIP Kosova këtë edicion, shkruajeni emrin aty, po afrohemi drejt finales, ndërsa për të diskutuar dinamikat, e kam një super panel sot të ftuar në studio, kam zonin kosovare Regjepik, na si të jesh me ne kosovare? Zonjush. Po, Zonjush e kanë hek për bëntonit që janë Zonjush. Zonj është pa martu koka, respekt për ty kosovare. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën kruan. Faleminderit për kohën. MC Beka është banor Big Brother, edhe miku jemi pashmangshëm këtë diskutim sotëm. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit që më ke ftu, Kron, përshëndetje edhe shokëve që ti që po i shohën ekran. Përshëndetje edhe për Edion Shtyllën, Redi, kënaqësimet pas këto. Gjithmonë kënaqësi, përshëndes. Për frizurë sot Beka si konkuron edhe i ftuar jon tjetër Roki Alb, lajmërohet me të njëjtën frizurë. Bekës për frizurë, e Redit për dukje, kështu po më duket. Edhe mu për këmish, Rok. Atje edhe kosovarës për flok. Hello, Roki, që kemi? Si je? Ja nisi me kosovarën. Kosovare për afrohemi fundit, kush është banori më interesant sipas teje dhe kush është pretendenti kryesor për me fitu Big Brother këtë? Kjo ka qenë një javë me shumë dinamika, ka ndryshu loja komplet, krejt banorët janë ndhez, janë qu prej gjumit po mdokat. Kam pëlqen shumë Benita, ja vlen me ce këtë javë, ka bu shumë zhurma të Shumë njerëz për pëlqen Benita në javën e fundit. Kam pëlqen se është po mdoket që tash pa rezerva, tamane është shliru ashtu dhe po bën lojë dhe është shumë e zhurmshme, s'po pushon as një sekond, kam pëlqen shumë. Prej fillimit ka pëlqyer shumë Eliona, që më ka pëlqyer ndoshta shumë për lojën e krejt që ka bën brenda, po e kam përkrahas. Ka ne kështu për zgjedh pezojnë citojnë dy kokë me kokë Eliona dhe Benita, ka ne kështu zgjedh. Prap. Okej, Eliona. Okej, në rregull, Bek, ti e kohën mrena, e dim pak atmosferën edhe pi mrena, që po dohet pi jashtë. Garan këtë tension se një, këtë tensionin e ditëve të fundit, po është një njëjti tension, po menaj që dikush e ka rujt energjinë për fund, që është mirë shumë. Ajo i bjen që ka bo maraton gjatë ditëve dhe faktikisht do në finishin me pas të shpejt. Këtu, që ajo, Benita po dalo. Benita edhe dyshysh ishin shumë tema, kanë shumë tema cilat definitivisht nuk i kisha preferu mi bo tash në fund. Apo, që aty po kryo që ajo e keqe të cilin disa shikus, tu pos edhe mu si shikus, s'kisha pas shef mi pa në ekran. Tash po folim rrës temave caktuar, po janë disa individ të cilit definitivisht zguzojnë ashtu me bo për fitim, për këtë loj. Me që fotoni në YouTube edhe lanë në koment se kush me ndoni që duhet me fitu Big Brother VIP Kosova, derin që të moment jënë të shu labi, Klodi lexova njerë, fotoni edhe jepni emrin e juaj, po ndalna të Redi pak, Redi që shpeshe dinamikat e fundit edhe kam peshe fitus të këti momenti, sepse në base mas disa ditve ndryshon edhe mendime. Sigurisht që kanë qenë debate të forta, kemi një zarf të zi që do të çelet sonde, kam pasur debate dhe le të themi një lloj prishje të aleancës së treshit për sheshin, por duke u ndalur tek Benita se po shikoj që të gjithë e potencion emrin e saj dhe e shikojnë si mund të jetë ajo finalistja e parë që do të shpallet sonde. Kjo ndodh për faktin se Benita ka pësuar një rilindje në atë shtëpi, ka pësuar një lloj metamorfoze pasi ka qenë fillimisht ajo Benita gangsteri që u fut në atë lojë, e më pas tani është shndërruar në një Benita më të ëmbël, në një Benita që je përgjigjet më të duara, që mban raporte më të mira, që mban distancë, edhe që nuk ka bërë, le të themi, një lojë të keqe me Klodin, që nuk e ka prekur atë privatësinë në shtrat apo që të bëjë dhe provokime të tjera, është kthyer në një lezet edhe në dasmën e kishte shumë vëmendjen e të gjithëve se çfarë do të bëj Benita, ajo me një lloj elegancë dinte ta rëmbente vëmendjen dhe pa e dëmtuar Eliona që ishte nusja që e zgjodhi dhe publiku, prandaj them që këto ditët e fundit ka një lloj pëlqimi në masë të Benitës, pasi në fund të ditës është një lojtare që e ka zbërthyer veten në të gjitha dimensionet ku ka bërë gabime, ka mësuar dhe shikoj që është pjekur në këtë lojë dhe që kjo është një faktor shumë i mirë për banorët aty, e ka rritur dhe po i shikoj një Benit më të mirë, më sociale dhe më allegro, më lojtare dhe më në këmbë në tokë. Roki, një zarë fizik ardhë në shtëpinë më të madhe në vend Big Brother VIP Kosova, që menon kujna i dedikohet kjo zarf? Unë menoj që zarfi nuk i dedikohet personalisht kërkuj, mirë po janë 2-3 lojtarë që pa mundësi që mbos për zarfi të i pas edhe parasysh përbojat e vitin të kaluar që ka ardhur në javën e finales, e që për me zarfit u zbritja dhe çmimi i fituesit, të disa fituesve nëse e fitojnë, edhe në këtë rast po mendoj që zarfi fizik ka ardhur për Klodin, Elionën, Benitën edhe Labin, e që nëse njëri nga këta e fiton çmimin, patjetër që do t'ju zbritet diçka nga çmimi i madh,
sepse logjikisht nuk po marrokshit ka me pas eliminime. Për shkak gjitha ngjarjeve që ka ndodhur, që vazhdojnë të ndodhin dhe që janë të ndodhur. Kosovare, pse menon a menon edhe ti që mund me kanë zor fizi për 4 prej banorëve, apo menon që me kanë prej 1 prej banorëve? Do t'jenë 4 ose 1 nuk e di, por mendoj se mund të jetë një televotim për disa banorë se dëshirojmë t'i largojmë për shkak të ofendimeve, fjalorit të dhunshëm e gjithçka tjetër, veprimeve jo të përshtatshme për këtë format televiziv, edhe mund të jetë një televotim i hapur që publiku të vendosë nëse ata duhet të vazhdojnë rrugtimin e tyre drejt finales apo jo. Po që labi do të jetë me keqardhje roke, që labi do të jetë njëri ndërta ose kryesori për këtë zarf të zi, besoj që do të jetë. No labi, no parti, erdhë një koment qëto. Unë e friksona me folë dikush mirë për labin. Unë kam folë i prek shumë baroki, i prek Jo, unë kam thonë sa e meriton finale. Ka do që loja ti mund të mos ju pëlqej disa banorëve, apo publikut jashtë mendoj se labi është një personazh që ka dhënë maksimumin aty prej vetes vetë dhe që meriton me qenë finale. Edhe mu më kisha shumë keq nëse sonte ose këtë pikë lojës labi eliminohet me zarf të zi apo çka do tjetër. Pse jo, pse mos më eliminu nëse ka bo keq ai, se niva një muhabet që Keq kam bërë ka pak. I thret Gjumon e thret me shku kundër aty, për të merë është ajo. Është e ullët. Ama... Ja, zguton ashtu. Ka prej kafeja? Ka po, zban. Ja, lobi ketë mund me bo që ajo zban. Ka prej në fe, ka prej në familje. E qysh për i thërë Gjumon, hajtë si këta që për folin që nuk kundër këtina. Shofte, të merë. Mas që kanë qëllu të marra gjamije që ato beka. Jo, se a i din punën... Së është ofër gjamijës, mire ko. Po, e horim shefe... Ka menu logikisht, Horri është Gjënsoni, ka përdojnë horim shefe gjithmonë mas patriotizmit. Ska ku më shef këtë. Kjo është labi. Ha? Jo, thash horri, jo labi. Aha. E tash kush e ka, kush e ka mikë të mazhe, që unë po thëmë. Në labi në parti ma thonë, parti në diskotek, this is Big Brother, remember. Do është edhe publika me trajtu si Big Brother. Me akëshyr çdo lëvizje, do sene, se mos harrëni. E kom thonën të paren, masi që jëm dale, ja u thëmë sëd. Qështo popli, që ashtu edhe fitusi. Qështo fitusi, që ashtu edhe popli. Ta është lecgjedhin popli. Okej. Po, për atë dhe thëmë. Jo gjithmonë ka qenë fitusi ai që e ka përfaqësu popullin. Nuk e përkraje, nuk mendoj. Unë ma mërë meja që populli, nuk e divis, mu me thonë edhe këta, dhe që ky zarë fizi shumë interesant, kështë të menu, se ta shëtë përshkrej dhone, ky zarë fizi, a mund më koni kuq, bre për shamullë rokja, i hint të njësa. A ndodhe dhe i bardh me konë. Po bravo produksionit, ullë së bëjtho bravo, me nashti neve tonë me menu, kon kina me qitë, asë njës kanë me qitë. Nuk e di aty... Jo, loj sigur që. A menon që është... O që ashtu Jo, dua me dollë të rritë. Nuk e një që kur beka, sepse e të që më dhe të parë me kujdes, nuk besoj që është ka logjik nëse sot hapet një televotim për derisa kemi një televotim të hapër. Po ka ndodhë shpesh herë pas dy televotime brenda një televotim hapët tjetri. Jo, së pari hapët për zarfin e zi, se kush dëshironi bla bla bla, e ta një shpallët finalisti po. Zarfi zi e Ja nuk ka mundësi se mundën me ka në shkeli ligjore, se të s'mundësh me votu një avë ditë edhe ta një më fund Edhe me hek dikën që e ke votu ka qështë. E qka nëse labi shpallët finalisti por? Unë personalisht... Që kjo është pyetja? Unë personalisht ngreti pa di produksionit pra për mashtrim nëse ndodh një gjatë tillë. Oh, bravo. E besoj që... Ja, s'ma mërmenja, kjo zarë fizik me nështime menu. Na ka stilë njëve trullin pak në... A je këtu redi, shhen pak edhe ti, se s'lojna në fulla të Kosovë. Redi? Jo, sa i takon labit sigurisht që është një nga banorët që bën zhurmë, por e meta e ti shumë e madhe është që është i cekët. Në një kohë që Klodi e admiron, i thot dua që ta fitosh ti, ndërkohë thret edhe besimit fetare dhe shumë gjëra pista dhe të ulta që i ka bërë labi, duhet ta pranojmë, edhe pse i ka dhënë shpirtin asaj loje, nuk ka ditur të menaxhoj pjesët jashtë edhe provokimet brenda asaj loje, por nuk besoj që do të ketë një lloj përjashtimi, besoj që sot mund të jetë rrëfimi i labit, mund të jetë një surprizë që po fritet që do të jetë stresi, mbetet për të parë nëse do të jetë vërtet ky informacion që ka dalë dhe nëse do të jetë ky rrëfim që mund të tregoj një anë të tjetër të labit, edhe pse i shpeshherë në prajme e ka treguar veten si një lloj viktime për situata dhe që t'i vi pak gjuna publikut edhe mbrëm në darkën, ai kishte një lloj sjellje ndryshe që ishte më me edukat ndaj banorëve, me një ton më të ulët, kjo thotë që ai di të ndryshojë kur vjen puna dhe e kam parë në 2 televotimet e fundit që ka pasur një lloj ankthi dhe një lloj
le të themi sikleti se nëse do ta kaloj këtë apo jo, nëse ai do ta kaloj televotimin që nuk do të jetë ai banor që do të iki nga shtëpia sot që unë dyshoj që do të jetë dolçe se nuk i ka dhënë asgjë tjetër përveç se sharmit dhe pamjes së saj fizike, atëherë Labi do të ketë një lloj sigurie se flitet shumë që ka mbështetje masive në të ardhura dhe në financa që ai të shkojë drejt finales edhe të shpahet fitues, edhe pse për mua fitues pa diskutim është një emër tjetër. Një gjë se kuptoj, nëse Labi ka bë, nëse ai ndjen veten që ka bërë një lojë të duhur aty brenda, pse në momentin që ka ardhur Zarfi Zi ato e ka kap një lloj presioni, është ndjek keq. Momentin domethënë që ti e din që je okay, s'ke bërë kur gjë të keqe, s'ke nevojë mund të jenë siklet, ai është ndjek shumë keq, ka çaj, se ndjen veten fajtor. E ndjen veten që ka bërë diçka të paheshme dhe jo korrekte, për atë arsye reagon ashtu se kur e din që je okay me veten, ty stanina vjen Zarfi Zi se din që ti je okay. Pajtona Meridionin çfarë thotë gjithat? Unë mendoj që jam të Por në S'ka problem. Rasti i Labit është sikur e aty në fëmijëve që janë dëgjuar shumë, edhe prindët e tyre ju ushtrojnë presion të vazhdueshëm, edhe në momentin kur ata s'kan faj, ata pe frikës e pranojnë fajin. Labit gjatë gjithë kohës, edhe kur ka qenë drejtën e vet, qysh ju kanë dëgjuar gjithë kundra, edhe e kanë bë mu friksu pe Big Brotherit në kin, dikush më bën ai gabim, Labi tutet këtë çide. Jo. Edhe sa i përket doshta me sqarue që thashin Greti pa diun s'po mojsha se s'kom votu hiç. Apo s'po të kap ka ligji pra. Jo, që kjo është problemi. Është dezorientu. Unë do që Labi është dezorientu. Ja, kam drejt, hala jem. Dezorientu Labi. Çfarë po thu Labi? U dezorientu Labi emocionalisht. Nuk e një për të dhërë shumë, a i kalzaj që atë dhunën me pasyre e boni pak, a e zbarashtu. S'ka nevoj, është babi i bocanikve të aty në Benitës, është ka në shpi. Do të pak mu përqendru e di që ajo faj lëj zëlimi mundet mi bo diçka, por nëse e ka gjithë mënyrën e tilë me kriju buj, atër e ka të gabushme sepse është të e thy atë kodin tonë primar feja shqiptarit o shqiptaria, së është me rëndësi aja, qka je, a djenë këta, e gjykon atë Klodin e gjykon pëse ti ki thonë për kështu, për sheshni pëse po falem, s'ke nevoj ato, në tuat personale mi thonë Labit, qka ti kry ato, ishala Zotit, këtë Kabul t'i bon, po këto tjerat mos mi nguc, se mu, si fetar të njëjtë, mi dhënon me i here, në amën të fesë. O, nuk kam qare, në këto momente du me telefonu edhe producentën e Big Brother VIP Kosova, s'kam qare pa e pyt për qatë zarf. Bravo Olsis, bravo! Alo, përshëndetje, Olsa? Tani këtu e kena një pytje, jena shumë kurioz me dit, jena live në Kosova Today dhe jena tepër kurioz me dit për Zarfin e Zi. A do të ketë sot përjashtim për i Zarfit Zi? Po ti më kron njoftoj një herë, pastaj... Mirë, kur të kom pa, e kene te din që i kena emision live edhe kur të kom pa, sot ke qenë me syzat zeza në koridorë. Qëfar do të thotë jo? A do të vinë ditë zeza për banorët? Jo, se ke parë mirë kron, kam qenë e veshur me zeza, syzet i kam pas në gjyrë vjollës, po të ka dominuar veshja, kam përshtypjen. Ose më ka dominu stresi i Zarfit. Mos na ik nga pyetja, të kam përgjigje. Olsa, a kena sot një eliminim direkt për i Zarfit Zi jena live në emision? Jo, për këtë s'kam asnjë koment, ka prime sot në orën 9, në orën 21 në klan, edhe çfarë nuk do ndodhi, do të jetë super prime sot, kështu që mos kërko për me informacion se nuk di asgjë, vlla i madh e ti. Ti informacionet nuk më jap në korridore, po më jap në emision. Mirë, faleminderit shumë. Ja aplauz madh për me, bravo ty për strategjinë. Faleminderit shumë Olsa. Ciao. Promish, nuk kena përgjigje për Olsës, ta shenim prime, por realisht se di bre pse po ma merr mendja që kena sot një eliminim. Po nashta do të se do të mu paku kjo për përshku në finale, mos harrojme dhe aty është ajo numërin, falli që e hina paren, kështu kërkoj folje. Po mu po ma merë me e që duhet më reduku numërin, vesh më thëmë, se anin ma të dashun edhe ma të mirë që du ma shumë të aty s'kom qare pa e thonë, e kom përbërsh. Ardë ditin, unë edhe familjarisht jemi lidhun me to, I love him, ka kalzu që ndrem, bravo profes, duhet duar trokitje shumë i dhonë. Duar trokitje për profes, po a meriton shmimin profa. A meriton shmimin? Jo. Aplauzin e meriton. Aplauzin e meriton. Respekt meriton, aplauz meriton, ama përfitore nuk është, jo, nuk e shoh. Mos harro që na për ovacion jena gjithmonë në artistat. Na aplauzin e do. Se parat i kena bërë për para. Shumë respekt për figurën e ti, për personin që është, po për finale ose për fitus nuk është në preferencat e mia. Redi,
Hygerta Arditës kena fol hes për këta. Hygerta halaku ka në shperiti. Po unë e kam quajtur Hygertën si një banore me paterica, përpos se kam bajtur një qëndrim korrekt, përse është përfshirë shumë, ndërkohë më ka bërë përshtypje se për gjatë këtij rrugtimi nuk ka qenë pranë grave apo femrave që kanë qenë në momente të këqija. Ka pasur momente Alba plot nuk është gjendur pranë, kishte 2 ditë më parë Benita dhe Eliona momente tensioni dhe një lloj agravimi me labin, ajo rrinte aty duke pirë cigare, duke i shikuar dhe kjo gjë më ka lënë një shije të keqe se duke qenë që është një prind dhe e ka treguar shumë pjesën e bullizimit të vajzës dhe do doja që të tregonte një ndjeshmëri më të madhe, gjë që nuk e ka bërë, nuk është përfshirë në situata dhe thjesht për mua nuk është se ka bërë një veprim të bukur duke qëndruar në hije dhe të mos reagoj direkt. Kosovare, diçka që këmë vrejt është krejt qikat e kanë dasht Klodin. A e shikon edhe të një prej tyne nëse i shikon mrena shtëpisë? Jo. Pse? Edhe që ditëna pse dojnë ndoshta nuk e dis. Se di që alloj ndjesi është me pas afer, që alloj energjie ta jep, po kështu si personazh, si figur, jo nuk më pëlqen se është preferencat e mia. A duhet patjetër me thonë po? Jo, duhet patjetër me thonë ato që ti e mendon. Ato që unë e mendoj, jo nuk është preferencat e mia. është shumë dinak edhe s'po më pëlqen që tash është javë kthy ka dal shpinën e lëndrimit edhe Elionës. Në qitë treshe për sheshi, cili mendoni që është personi më i sinqert mrena tresh? Lëndrimi. Lëndrimi? Po. Pse mendoni që lëndrimi? Se lëndrimi ka qenë faktor, ka qenë personazh prej natës parë, kur është hinë shpe, është spikat, është vrejt, aura, energjia e tij, edhe ai nuk ka pas nevojë as për Klodin, as për Elionën për mu vrejt, edhe për me arrit deri këtu, kështu që nëse dikush e meriton finalen nga këta 3 është lëndrimi. Po Bek? Si shpajtona për lëndrimin. I kom një dyshe të caktuar, cila kishte për me qenë model i këtyre gjeneratave, të foli edhe për Zojën e cila hecë me paterica. Tek ne pak me mosh nuk na bon përshtypje sjellje të s'dojna me bo sjellje të tilla. Tek këta të rritë është diçka tjetër, është një fushbetej tjetër. Për këtu, sa i përket lëndrimit edhe Benitës, do tjetë ajo dyshe e me preferume, për shkak se lëndrimi pesho si model tamam, një artistit 3, thëmë, edhe sho një ardhmëri. Po nalë në ashtu sepse po du me marrë pitenin përgjigje ti artist vetë. A menon që Big Brother VIP Kosovën ma mirë është me fitu për shambull, hipotetikisht, po thëmë, kush kënon aty mrena? Arditi, lëndrimi, Labi, Benita janë këngëtar. Performus janë, këngëtar ka pak aty mrena. Performus, krejtë regull, mirë. Dhe prej këtyne 4-ve, prej kujna këshëm marrë feedback na ma shumë si shoqni, nëse i këshëm fitu qëta këngëtarë që janë, se këshëm bo albume e sene, apo nëse i këshëm fitu këta tjerë që i këshëm marrë parët edhe? Kejtë marrët këto parë kur ti merë që do me investu. Baba kisi investon heq aty se albumin e bo pa pare, se e yllë, do të dikush më reklamu për mes te e. Okej. Tash, nëse dojna me bo kvalitet... Falë Beka, falë. Edhe, po ta të regoj një sen tjetër, nëse dojna me pas kvalitet muzik, edhe dojna me pas një standard caktum muzikor këtu, këta 2 modelet që mujnë me esë për para, po folim për showman, për show. Kush? Muzik, Benita edhe lëndrimi. Lëndrimi është numër 1. Lëndrimi për mua numër 1. A nëse dojna me ngu muzik, ka 150 euro bileta operë, shkojmë me ngojmë operën, e ngojmë zonën e mirë, simfonin, e tjerë. A nëse dojna show, këta jënë model këgja i mirë. Benita show, ndërsa lëndrimi artist. Okej, miri ke përmledhë. Redi? Pa diskutim unë kam thënë dyshën time, ajo që nuk është më Albe ka ikur, lëndrimi për mua duhet të shpallet fituaj, se është një paket që i shërben dhe vetë formatit të Big Brother, jo vetëm që është një showman, por ka treguar edhe ka dhënë tek publiku vlera dhe parime që ne i duam, edhe pse unë jam partizan që çdo banor të zbërthehet në të gjitha emocionet dhe qelizat e tij, ai ka treguar një lloj qëndrueshmërie në debate, një lloj standardi në artikulim dhe në le të themi në biseda që ka me të tjerë, por edhe një lloj qëndrueshmërie korrekte me miqësi që ai ka krijuar brenda asaj shtëpie, nuk ka ofenduar kurrë, është një showman, është një artist me një zë shumë të mirë dhe kjo gjë jo vetëm që ka shkuar tek çdo audiencë, por ka shkuar tek grup mosha e tij, tek grup mosha e prindve tanë, tek çdo grup moshe dhe për mua të shkosh tek njerëzit, tek populli i madh, është shumë e vështirë dhe lëndrimi e ka arritur që të jetë tek masa e të gjithëve dhe është padyshim një fenomen në këtë Big Brother, ai ka kaluar pritshmëri
është le të themi është bërë një fenomen edhe në Brazil, kudo unë shikoj komente që winner Londrim edhe padyshim që është një paketë shumë e mirë dhe për vetë që do ta përfaqësoj Big Brotherin se nëse fiton dikush tjetër me çfarë do ta mbajë të mbërthyer publikun, çfarë do t'i shërbej. E qartë, sepse dua të kaloj edhe te Roki na krejt në fund. Roki sipas te kush do të më qenë fituesi këtij edicioni? E ka kryer Edi alo. Po! Roki, hajde nisja! Kështu, unë mendoj shumë shkurt pika të shkurta, për më la orë diçka leve fituesit, unë mendoj që Lavino Tresha tu e pos parasysh gojdhoma që po qarkullojnë që ka borç, atëherë i kthen borxhet e tina edhe ato pore. Se vapi do më thonë shkon në ven, ha? Patjetër. E përket lëndrimit, unë mendoj që lëndrimi është shembulli më i mirë për keq, se qysh miqësitë në Big Brother se fitojnë çmimin, sepse ai me dorë vet ja ka dhënë për çmimin unë mendoj Elionës. Gjatë që ka gabu shumë sepse vetë është personazh. Okej, edhe shkurt, deri në pi kush është fituesi i Big Brotherit kështu, si person, si emër, që kam rri mas shumti, që ja ka po hojrin hala para se mu kry Big Brotheri. Rëkthyeni emër shumë shpejt. Getuari. Ka pëndu, ka bullizu. Mirë mish, këto e përmbyllim këtë edicion kosovare, shumë faleminderit se ishe me ne. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. MC Beka, faleminderit na cilë. Faleminderit edhe ty shumë. Ti me frizurë si MC Beka, Roki Al, faleminderit se ishe me ne. Redi, faleminderit edhe ti që ishe me ne, miku jonë. Atëherë mirë që të është momentit të ndajme, unë ju uroj vikend të këndshëm, mos harroni këto materiale në gjenë në Facebook, YouTube dhe Instagram, ndërsa Klan Kosovën e gjenë pakon numër 1 në vend Art Motion, shiheni me johënën të hënën me fillim nga ora 12:30 të në kanal numër 1 në vend Klan Kosova. Mirë mbeshe. Ky emision mundësohet nga Art Motion, Prishtina Ticket, BSM, Komodita dhe Prince Cafe.